Banorët e qytetit Panama City në Florida e kaluan stuhin në vend strehime dhe tani janë kthyer në lagjet e tyre ku përballen me kilometra të tëra shkatrimi të plot, shtëpi të rrafshuara, pemë të rrëzuara, shtylla elektriku të dëmtuara, momente personale nga jetë të ndërtuara në këtë qytet të shndërruara në mbetje pa vlerë nga stuhia shkatrimtare. It looks like a bomb went off. Duket sikur ka rënë bomba. Të gjitha banesat janë në këtë gjendje, nuk kemi ku të shkojmë. Houses in this shape, so there's really nowhere else to go. Stuhia la pas pamje të ngjashme në qytetin Mexico Beach, ku kaloi uragani para se të lviste drejt shteteve Alabama, Georgia, Karolinë e Jugut dhe Karolinë e Veriut. Presidenti Donald Trump ka nënshkruar një urdhër ekzekutiv që shpall gjendjen e katastrofës natyrore në zonat e goditura në Florida. Me lutjet tona jemi pranë atyre që kanë humbur të afërm. Me zemër jemi pranë atyre mirave që kanë humbur shtëpit, atyre familjeve të shumta që janë zhvendosur, po ashtu edhe pranë bizneseve që janë goditur nga ky uragan shkatrimtar. The many families who have been displaced and the businesses that have been affected by this devastating hurricane. Garda kombëtare dhe shërbimet emergjente nga shtetet e tjera kanë dërguar ekipe dhe furnizime për të ndihmuar zonat e goditura. Ekipe kërkim shpëtimi po vizitojnë zonat në Floridën veriore për të ardhur në ndihmë personave të bllokuar nga stuhia. Dëme të shumta janë regjistruar edhe në ekonomitë bujqësore. Nën presidenti Mike Pence është takuar me zyrtarë të bujqësisë për të diskutuar mbi dëmet. U kemi përcjell personave të prekur një mesazh nga zemrat e amerikanëve. Jemi me ju. Do të qëndrojmë përkrah jush jo vetëm në periudhën pas stuhisë, por do t'i mbështesim këto komunitete, përfshirë ekonomitë bujqësore, deri kur të rindërtohen më të mëdha, më të mira dhe më të forta se më parë. Zyrtarët kanë paralajmëruar banorët se mund të duhet të evakuohen pasi uragani vazhdon të sjellë rreshje dhe ka rrezik për përmbytje.